të gjithëve, unë jam doktoresha Aurora Dika nga Struga. Gjimnazin e kam përfunduar në kolegjin Jahja Kemal në Strug, kurse fakultetin e mjekësisë e kam përfunduar në Ankara në Turqi. Jahja Kemal Kolegj më ka dhënë mundësinë që të studioj jashtë shtetit. Ju që dëshironi të arrini suksese sa më të lartra në të ardhmen, Jahja Kemal Kolegj ju jep këtë mundësinë që të studioni dhe të bëni aplikime jashtë studentit. Dëshimi i kolegjit nga shkollat e tjera është se profesorët me nxënësit janë shumë të afërt. Nxënësit që mbulon marrin pjesë në gara komunale, regionale, jashtë vendit, si në Evropë, në Amerikë dhe kudo. Diçka tjetër që është që më ka lënë përshtypje është se në kolegj respektohen traditat e nacionaliteteve. Ne çdo të premte në kolegj përgatisnim ushqime në shtëpi dhe i dërgonim në kolegj që t'i hanë bashkë me shoqërinë dhe me profesorët. Kishim dhe aktivitete të ndryshme siç është class night dhe të tjera. Jam shumë krenare që kam studiuar në Turqi dhe kam punuar tek spitali më i mirë dhe më i madh në Ankara. Ju faleminderit shumë dhe suksese të gjithëve. Poshtë çakallëm.